Unë po siç e patë edhe vetë, patëm një rast i cili ka bërë fotografimin e flet votimit, gjë që është e ndaluar dhe zyrtarët e cilët kanë qenë brenda dhomës e kanë paraqitur rastin se qytetari ka bërë fotografim të votës. Pastaj rasti u paraqet edhe prezencë të policisë dhe policia pastaj mori hapat e matutjeshëm me qëllim të hapjes së procedurës së matutjeshme. Por nëse kemi parasysh numrin e qytetarëve me të drejtë votimi, del që kemi një numër akoma të vogël të daljes në votim, ne jemi duke i bërë matje në çdo 2 orë. Kemi bën matje në ora 9, në ora 11 dhe do ta bëjmë në ora 13 edhe tash edhe pak. Dhe nëse i referohemi 2 orë më parë ka qenë dalja vetëm 7%. Ndërsa kjo gjendje besoj që ka ndryshuar, tash do ta kuptojmë brenda disa minutave, sepse fluksi i daljes së qytetarëve është bukur shumë i madh. Nuk kam ndonjë informat, mos s'ma ka përcjell dikush si informacion, nuk e kam këtë informat. Unë e kam listën e përgjithshme të votuesve që i bie që janë gati 14.000 qytetarë të cilët e kanë të drejtën e votimit. Nuk kam informacione se sa janë brenda vendit, sa janë jashtë vendit e tjerë, por sidoqoftë jetë konsiderohet qendra më e madhe e votimit me 15 vend votime dhe çka është më e rëndësishme për neve, procesi po shkon sipas planit, pa probleme të mëdha dhe konsideroj që është në rregull. Jo, përveç kësaj që vetëm e diskutuam, nuk kemi pas diçka që vlen theksohet. Që nga mëngjesi kemi filluar me kohë, hapja ka qenë vend votimi ka qenë ora 7, procesi ka ecur normalisht, përgatitjet janë bën qysh në javën paraprake dhe unë konsideroj që kemi të bëjmë me një proces zgjedhor deri këtu plotësisht në rregull. Po duke pas parasysh rrezikshmërinë që kemi edhe me nga COVID-19, është një proces i vështirësuar. Do të jemi objektiv para kësaj situate, por megjithatë edhe sensibilizimi e ka bërë vetën qytetarët janë sensibilizuar në forma të ndryshme, në anën tjetër dhe ne kemi marrë të gjitha masat, edhe ato informative, edhe ato mbrojtëse, duke pas parasysh dorëzat, maska, dezinfektuese etj. Pastaj vendosja posterve, rrugëtia distancave, të gjitha këto i kemi rikujtuos, i kemi rivendosur nëpër kthina objekte caktuara, klas, vendvotime etj. vetëm me qëllim që rrezikshmëria të jetë sa më ulët. Në anën tjetër, kam informacione se Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik veç i ka informuar qytetarët të cilët janë të infektuar me Covid, që nuk është numri ku më di sa i madh, që ata kanë të drejtën e votimit në shtëpitë e tyre. Dhe ata të proces janë duke e bën nëpër shtëpit, në mënyrë që atyre të parandalohet ose ndalohet mënyra e ardhjes në qendra të votimit me qëllim të eliminimit të eventuale rrezikshmërisë që mund ta sjellin ata.